shqiptarëve edhe për ju në studio dhe për të gjithë teleshikueset. Është ftoht, Flor? Duke i freskët, une nuk më duke edhe shumë. Po, Delfina, mëngjesi është i ftoht, ndërsa temperatura minimale është në minus 10, ajo në Dragaq, në Prishtinë është minus 1, ashtu si që thate edhe ju, ndërsa maksimalja për ditën e sotme do të arrijë në 5 gradë Celsius në Prizren dhe në Gjakov. Në kryeqytet, temperatura maksimale për ditën e sotme do të arrijë në 3 gradë Celsius, në temperatura njëjtë do të jetë edhe në Pej, në Istog, në Ferizaj, Gjilan, Mitrovicë dhe në Podujev, ndërsa në Dragaq maksimalja për ditën e sotme do të arrijë në 0 gradë Celsius. Kjo është edhe parashikimi i motit për ditën e sotme. Mirë, Flor, këtë javë duhet që gjithë javën kemi me pas kështu, me këto vlera pak a shumë të temperaturës, në duhet tek fundjava, mandej në fundjava, pra ngritën temperaturat. A kemi në gjarje, Flor? Në gjarje ditës, qa kemi sot qarë? Një mëri në gjarje, shmadje. Hajde, për hajde. Në orën 9, Bordi i Zyrës Regulatorit e Energjisë do të mbajë mbledhjen e radhës. Ngjarja zhvillohet në Prishtinë. Dogana e Kosovës organizon konferencë ku do të shpalosen lehtësirat e krijuara dhe bashkëbisedohet me komunitetin e bizneset. Marrin pjesë Hekuran Murati, Ministri i Financave, Punës dhe Transferave, Agron Lugaliu, Drejtori i Doganës dhe Zef Dedaj Kesa. Ngjarja zhvillohet në orën 10. Në orën 10 një ngjarje tjetër, ambasadori i SBA-s në Kosovë, Jeffrey Hovenier, do të marrë pjesë në përurimin e njyjeve qendrore arsimore në kuadër të rritë Kosovës, të cilat mbështeten nga USAID. Në orën 10, Komisioni Hetimor Parlamentar në lidhje me procedurat për furnizimin dhe menaxhimin me rezervat shtetërore, keq përdorimet dhe abuzimet e mundshme me rezervat shtetërore nëpërmjet kualifikimit të procedurës si sekret shtetëror për furnizimet e tilla mban mbledhje. Diskuton rreth buxhetit të komisionit dhe angazhimit të ekspertëve. Në orën 11, sindikatët dhe punëtorët e kompanisë Kost protestojnë të pakënaqur me rritjen e përshkallëzuar prej 15 deri në 3% të pagave, që thellon dallimin mes punëtorëve dhe stafit menaxherial. Në orën 11, një ngjarje tjetër, Komisioni për Punë të Jashtme dhe Diasporë mban takim me organizatat joqeveritare që mbështesin punën e kuvendit. Dhe një ngjarje tjetër, për në këtë orë, Komisioni për Legjislacion, Mandati e Imunitete, Rregullorin e Kuvendit dhe Mbikëqyrjen e Agjencisë kundër Korrupsionit shqyrton propozimet për anëtarë të KPK-s nga radhët e fakulteteve juridike, shqyrtimi i raportit të avokatëve të popullit. Në orën 14, Federata e Basketbollit të Kosovës mban konferencë për media. Në orën 15, Ministra e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, Donika Gërvalla, mban takim me gazetarë për të diskutuar çështjet e cilat lidhen me ristrukturimin në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Diasporës dhe efektet në politikën e jashtme. Këto janë edhe ngjarjet kryesore që do të zhvillohen gjatë ditës së sotme. Mirë, Flor, faleminderit shumë. Faleminderit për këto informacione që sapo sot për ne dhe për shikuesit. Do të takohemi edhe një herë me një intervistë tjetër.